Presidenti Republikës Bajaram Begaj mblodhi për herë të tretë Këshillin e Sigurisë Kombëtare me fokus rrezikun që vjen nga sulmet kibernetike. Një vit pas agresionit të sponsorizuar nga Irani, kryetari i shtetit shqiptar Begaj vuri në dukje se këto sulme ende vazhdojnë. Parësisht masa e të marra, aktorët kërcënues kibernetik, kryesisht të mbështetur dhe financuar nga Republika Islamike e Iranit, e kanë zgjeruar veprimtarinë e tyre. Sulmet kibernetike janë shtuar si në sasi, por janë bërë edhe më sofistikuara dhe më komplekse, duke rritur shkallën e vështirësisë për përballimin e tyre. Presidenti nënvizoi rëndësinë e bashkëpunimit me partnerën ndërkombëtar, të cilën ndihmuan në vendin tonë të përballonte sulmin e sponsorizuar nga Irani vitin e kaluar. Vlerësoi punën e bërë nga institucionet të cilat në bashkëpunim me partnerët strategjik, si të Bashkuat Amerikës, Bashkimin Evropian, NATO-n, si dhe vendet e tjera partnerë dhe aleate, kanë bërë për arsimimin, trajnimin dhe ndërgjegjësimin e specialistëve, ekspertëve dhe të gjithë përdoruesve të cilët kanë akses në sistemet teknologjike dhe informacioni me fokus të veçantë infrastrukturat kritike dhe infrastrukturat e rëndësishme të informacionit. Gjatë mbledhjes së Këshillit Sigurisë Kombëtare shurën dakord që institucionet e shtetit shqiptar do të informojnë partnerën ndërkombëtar në lidhje me kërcënimet që vijnë nga Irani, ndërkohë që nga ana tjetër Shqipëria është vendosur të mos lejojë aktivitete të ndonjë grupi apo individi në dëm të sigurisë kombëtare të Shqipërisë.